Sa peshore jeni në të vërtet? Ja tre personalitetet kryesore të kësaj shenje. Çdo shenjë ka tre personalitete dhe ne po ju japim ato të peshores, shenjës më paqësore dhe të drejtë të zodiakut. Peshoret e pavendosura. Si shenjë e drejtësisë, peshoret janë të prirura të anojnë sa nga njëra anë në tjetrën, ndërsa çështjet e jurisprudencës kombëtare me siguri kërkojnë një shqyrtim të gjerë të fakteve. Partneri juaj ndoshta nuk duhet të aplikojë të njëjtën metodë drejtuese kur vjen puna tek zgjedhja e pantallonave ato ngjyrë kafe apo mustard. Nuk është vetëm drejtësia ajo që motivon peshoren, por edhe dëshira për të marrë vendimin më të drejtë. Peshorja nuk mund ta kuptojë që shpeshherë kjo përpjekje i çon dëm, sepse të tjerët besojnë se peshorja shkon nga frynera. Peshoret introverte. Jo të gjitha peshoret janë miqësore dhe popullore. Ka nga ato që janë të ftohta, të përmbajtura dhe mbyllen në fluckën e tyre. Duket kontradiktore? Jo. Peshoret janë të tërhequra dhe nuk duan të jenë protagoniste në një grup. Janë në përpjekje për të krijuar lidhje të thella, emocione që zgjasin për jetë. Është një shenjë që përkushtohet ndaj partnerit dhe bën gjithçka për të kënaqur personin që ka në krah. Peshoret që duan t'u bëjnë qefin të gjithëve. Mund të jetë e lodhshme të shoqëroheni me dikë që dëshiron t'u bëjë qefin të gjithëve dhe të pëlqehet nga të gjithë. Ata nuk shtiren, por heqin dorë nga dëshirat e tyre për t'u bërë përshtypje të tjerëve. Ndjeheni sikur jeni përgjegjës për vlerësimin e tyre, pasi në çdo moment ata duan të ndihen të motivuar. Ju mund t'i tregoni në mënyra të thjeshta që ata nuk kanë nevojë për miratimin e të gjitha atyre që janë rreth tyre që të ndihen të vlefshëm, dhe lërini të besojnë se janë të zotët në gjithçka që bëjnë.